Kryeministri Ramush Haradinaj i hodhi poshtë të gjitha pretendimet e zyrtarëve serb, të cilët kanë thënë se aksioni i policisë së Kosovës në Veri dhe komunat e tjera është kundër serbëve. Drejtuesi i qeverisë tha se policia ka zbatuar obligimet ligjore. Ju siguroj që operacioni, që nuk është vetëm i fshatëm, kjo është dy ditë duke ndodhë, është një operacion në shkallë të venit, është i drejtuar kundër individëve, të cilët janë të involvuar në trafiqe, në kontraband, edhe në korrupsion, vepat jashtëligjshme. Ata janë shqiptarë, janë me vend pune, edhe në Vërmiç, po edhe në Jarinj, edhe në pika tjera kufitare. Janë policë, janë pra zyrtarë doganerë, e kështu me radhë qytetarë. Është keqësisht zbatimi i ligjit, prokurori ka dhënë urdhër për arrestim të këtyre individëve, bazë të provave që ka mbledhë, edhe po ashtu të bashkëqyeshjes së disa lokacioneve. Sipas kryeministrit Haradinaj, grupet kriminale në Veri të Mitrovicës kanë tentuar ta pengojnë aksionin e policisë. Ka pas tentativa pej grupeve të caktuara, pra kriminale në këtë rast, ose pej kontrabandistëve, ose pej trafikantëve, që me sulm me armë zjarri me pengu këtë operacion, edhe me pengesha tjera. Policia Kosovës është e aftra, në çdo rrethon me kry detyrën e vetë, këtë e ka kry. Edhe unë e kom përqirë nga afer operacionin, me ndaj që vërtjet është për admirim policia Kosovës, profesionalizmi tyre. Gjatë aksionit të policisë në Veri të Mitrovicës është arrestuar edhe një shtetas rus, i cili është zyrtar i Unmikut. Ndonë se kryeministri Haradinaj nuk e ka lidhur këtë rast me agjendën e Rusisë për destabilizim. Tha se agjenda e Rusisë në vazhdimësi e ka këtë synim. Nëse njëri nga këta përfasues të këtyre misionit, si rasti i një shtetas i rus, rrezikon sigurinë e vendit, ne zbatojmë ligjin. Në bashkë konventave ndërkëntare, pra këta bënë Kosova dhe në këtë rast, nuk po du të shmendelirë këtë rast individual me agendën e Rusis, dihet agenda e Rusis cila është një agendë destabilizimit, e ne jemi të vëmendshëm në vazhdimësi, pra për agendën e Rusis e agenda tjera, të tjerve, kuptohet, punojmë intenzivisht me alatet tonë kundër këtyre agendave, edhe besoj që jemi të suksesshëm punë. Ju lutem, nuk ka sfidë për zbatimin e ligjit në Kosovë, nuk ka vend që nuk zbatohet ligjit në Kosovë, kemi thonë disa herë. Ka pengesha se krimi së të kun mundohet me pengu zbatimin e ligjit, mirë për është e pamojshme, pra krimi s'ka me fitu, në herë dhe s'ka këthim prafa, ju shif nësat tentativat me ndalë policinë e Kosovës, nuk bëjnë punë, edhe është e pamojshme që krimi me fitu. Kreu i qeverisë komentoi edhe deklarimet e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili gjatë ditës tha se pas aksionit në Veri i ka dhënë urdhër ushtrisë serbe të jenë në gjendje gatishmërie. Edhe Serbia dhe Kosova aspirojnë me hynë BE, dhe një smujë me shku në BE duke përkra krimin baza etnike. Pra është e pamujshme një veprimitiv dhe apelojmë të gjithë që të përmbahen pra nga qëfar do deklarime që janë inkurajemi krimit, ose inkurajemi kontrabandës i trafiqe, vaj është papranushme. Nështë i pa drejtë që reagim, se luftimi i krimit është e drejtë e jona më shpari, po është interes edhe i Kosovës, edhe rejonit, edhe Evropës. Dërsa Ministri Punve të Brendshme Ekrem Mustafa në mbledhjen e qeverisë tha se plani operativ i policisë ishte për arrestimin e të dyshuarve për vepra penale.